Fitoria ndaj Bylisit e projekton Kuksin drejt zonës së sipërme të klasifikimit. Suksesi 9 për trajnerin dhe njeriu më të lidhur me këtë fanell, Rahman Hallaçi, që ka nxjerr skuadrën nga urat e ftohta të mbijetesës duke e projektuar në garën për një nga 4 vendet e para të klasifikimit që siguron edhe biletën evropiane. Është vërtet që skuadra ka reflektuar pozitivisht dhe mendoj që gjërat po shkojnë mirë, por kuptohet edhe gjithmonë kemi thënë që ka vend për përmirësim. Mendoj që deri tani kanë dhënë sinjale të mira dhe letra që janë afruar dhe mbi të gjitha komplet grupi që ka qenë, mendoj që ka reflektuar dhe po bindet çdo ditë më shumë për ato çfarë flasun her pas here. Skuadra është përmirësuar shumë në fazën mbrojtje, por mbi të gjitha po bëjmë mirë dhe në fazën sulmuese. Dy humbje nga tre që ka pësuar në total pas 12 ndeshjeve në pankin. Hallaçi ka regjistruar pikërisht ndaj Teutës, kundërshtar i radhës në Kupën e Shqipërisë, kompeticion të cilit trajneri Veri Lindor dëshiron të shkojë deri në fund. Po jam munduar të jem shumë i kujdesshëm në çdo ndeshje, mendoj që e kam bërë mirë rotacionin. Kuptohet, nuk do bëjmë rotacion nga ndeshje në ndeshje 5-6 lojtarë, por jemi munduar gjithmonë nga 2-3 lojtarë. Mund të them që do bëjmë rotacion në ndeshje në kupë, që të shikojmë ndeshjen e merzenit të kampionatit në mënyrë absolute. Do bëjmë maksimumin që të arrim të kualifikohemi. Ndeshja është e hapur, kuptohet, vështirësia është sepse 2-0 është pak e vështirë, por jo e pamundur. Mendoj që edhe duke bërë pak lëvizje në skuadër, mendoj që do jemi gati për të dhënë një sfidë të fortë Teutës. Mendoj që skuadra ka mundësitë për të hapur ndeshjen, por kuptohet këtë do t'ja lënë fushës. Sulmuesja Dhera Shiti i transferuar në skuadrën e Kuksit gjatë merkatos së dimrit, gjeti rrugën e rjetës për të dytën ndeshje rresht dhe është ai njeriu i momentit në kampin e skuadrës së Hallaçit, ndërsa një tjetër lojtar shumë i rëndësishëm është edhe kapiteni Gjergjim Taipi, pak më shumë se një muaj më parë në limitet e projektit të Kuksit. E rëndësishme që me disa lojtarë u ndam mirë dhe kapiteni ka qenë gjithmonë në kryet e skuadrës, nuk ka pasur asnjë problem, asnjë shqetësim, por kuptohet nganjëherë ndoshta edhe një llaf mund shkoj keq në media dhe ndoshta u duk sikur kapiteni mund të largohet, por në fakt nuk ishte vërtet që do largonte. Kapiteni është lojtar kryesor, por kështu edhe Rashiti mendoj që nga dita në ditë po rritet. Është një lojtar që ka cilësi, ka zgjuarësi dhe mendoj që rrugën e ka të hapur, kuptohet edhe konkurenca do na bëjë mjaft mirë për vazhdimsinë. Skuadra ka ndryshuar tërësisht sjelljen në fushën e lojës, ndërsa jashtë saj lojtarët janë krenar për fanellën që mbajnë të veshur dhe këtë treguan edhe me festën pas sfidës në fundjavë. Objektivi fillestar i Hallaçit ishte rikthimi i entuziazmit e bashkimit i grupit, duket se është arritur. Kuptohet sa më shumë stërvitje, mendjen dhe këtë disiplinë tek rregulli, kam folur her pas here me skuadrën që të jemi në rregull në çdo drejtim dhe harmonia, mendoj që është mjaft e mirë, por kuptohet kur fiton një ndeshje më pas edhe gjërat rregullohen. Skuadra po bën shumë durim, që është vërtetë, e kam kërkuar her pas here që të bëjmë kujdes edhe në stërvitje, sepse kur nuk ke rezultatet dhe kuptohet tensioni shumë i madh, shumë i lartë, por mendoj që skuadra i ka dëgjuar me vëmendje këshilla dhe jam shumë i kënaqur.